Francesco Begeti padit shtetin shqiptar në arbitrash në dërkomtar të këtë i të për zidjen e mos marveshjeve të investimeve. Në dosjen që është depozituar në njënga gjukatat më të rëndësishme të arbitrajit në bot, renditën gjash pa ditës, Hidro SRL, Konstruksioni SRL, Francesco Begeti, Mauro Derencis, Stefania Grigolon dhe Liliana Kondomiti. Për mes provave dhe fakteve të mbledhura ndër vite, gjatë kohës Zoti Begeti nisi investimet e ti në vendin tonë, janë përshkruar të gjitha sulmet dhe diskriminimet që janë bërë kompanive ku a izotëron aksione. Në gjukatën e arbitrashit, përfajsu ligjori Zotit Begeti do tjetë avokati me fan botrore Filip Insol. A është një nga emrat më të njërë të juridikcionit ndërkomtar, me dhjetra gjyqe të fituar ndër vite, por më i famë shmi me styre Në historinë e gjukatave është a i kundur rusit Vladimir Putin. Avokat Pinsol zhvillohen brojtjen e ish aksionerit të kompanisë naftës Jukos, duke e bërra të fitues të 50 miljard dolarve ndaj Putin. Dhe thelbi i akuzës së Putin kundër ish aksionerit Kodorkovski, që gjukata në fund e rëzoj, ishte pikërish fryri e provash për të stisur akuzën e evazionit fiskal. Jasi e ka gjukuar pa më par kjo avokat, sulbin e shtetit shqiptar ndaj biznesmenit, Francesco Begeti. Ka një qëllim për të diskriminuar dhe nuk është të nevojshme të tregohet qëllimi për diskriminim, por në qëfëse tregohet një qëllim atëherë kjo tregon që kjo është diçka shumë serioze dhe kjo mund të ketë një impakt në madhësin e dëmëve. Ndërko, padia voluminoze, rendit e dhe ligje që ka shkelur shteti qiptarë, mes të cilve, marveshit koqesionare dhe traktatin e përbashkët, të investimeve Shqipëri-Itali. Sulmi i pa precedenti ditve të fundit nda investitorit Francesco Beketi nuk ishte i pari mbi kompanit ku i zotëron aksione. Gjithë shka ka njësur 2 vjetë më parë me rotacionin politik në Shqipëri. Sulme të orkestruara politikish kanë shkaktuar dëme të palogaritshme për Begetin dhe bashk aksionerët e ti, investitor të huaj si edhe përpunojësit e kompanive të tyre. Pas investimeve në energji, Zoti Begeti në prill të vitit 2013 bëri realitet televizionin Agon Channel, që shumë shpejt u bë faktor në tregun shqiptar mediatik, por investimet nuk undalën këtu. Në fund të vitit 2014, nisën transmitimet për shtetin fshin, Agon Italia, një investim pre 50 milion euro, dërë më të mëdhejnë të bërë edhe në rajon, e jo më në një treg në rënje si Shqipria. Por zjerimi i investimit erdi në përpjestim të drejt me sulmet e qeveris. Tashmë, vëmëndja ishte përqëndruar të këtë televizioni. Edhe pse kjo investim miliona euro ka të punësuar në bi 400 profesionistë të tregut mediatik, qeveria sërish nuk e ndali sulmet, dhe cilat kulmuan me diskriminimin që i bëri ama në garën e trasmetimeve numerike. Për mes pa disë të ti, Zoti Peketi parashtron 5 kërkesa në arbitrajin ndërkomtar. A. Lëshimin e një urdhri të përkoshëm që të kërkoj Shqipëris të poshoj shkeljet e traktatit të përbashkët me sitaliz dhe Shqipëris gjatë kosë gjatje së këti arbitrajje. B të urdhëroj Shqiprin të ndaloj shkeljet e traktatit të përbashkët Italisht-Shqipri. C. Të urdhëroj Shqiprin për t'i bërë paditzve kompesim të plotët dëmeve që i kanë shkaktuar tashmë plus interesat. D. Të urdhëroj Shqiprin t'i paguaj paditzve shpenzimet e plotat e arbitrajit duke përfshirë, por pa u kufizuar në kompesim për tarifat dhe shpenzimet e të gjithë arbitrave, tarifat dhe shpenzimet, tarifat ligjore dhe shpenzimet e bora nga paditsit në lidhje me kontestimet e tanishme. E, të urdhëroj Shqiprin që të paguaj interesat e dëmë shpërblimit vlera e ti deri sa i të paguat. Tashmë, gjithë është në dorë të gjyqtarve në dërkomtar që vendosin drejtësi, për të interesave të vogla klienteliste të disa qeveritarve që të cojnë interesat e shtetit të tyre në rrug pa krye.